Nuk e prisja që do vinte një ditë që unë do shprehesha me tone shumë pozitive për Këshillin e Evropës, sepse prej vitesh Këshilli i Evropës më është dukur paksa si një mauzoleum i të drejtave, por jemi shumë mirënjohës realisht për ekspertizën që kemi marrë nga Këshilli i Evropës për këtë proces të komisionit. Edhe e di shumë mirë që Valentina nuk bëhet xheloze, se BE-në ngelëm duke e falenderuar mëngjes, drekë, darkë. Muslimanët falen 5 herë, i falen Allahut 5 herë. Ne i falemi BE-s më shumë se 5 herë në ditë. Kështu që për një herë nuk do të mërzitet Valentina që unë po zveçoj Këshillin e Evropës. Shumë faleminderit të gjithëve.